Këshilli drejtues i teatrit kombëtar sot vendosi që ushtrues detyre në TKK të emërojë aktorën Kumrie Hoxha. Zonja Hoxha vjet në këtë detyrë pasi që ish drejtori i teatrit kombëtar Egim Sopi është kërkuar nga posti i drejtorit të TKK-s, pikërisht nga këshilli drejtues i këtij institucioni. Sipas udhëheqjes së këshillit drejtues Burbuqe Berisha, eksperjenca që ka aktoria Kumrie Hoxha në fushën e artit e bën ato adekuate për këtë pozitë. Kemi vendosë që ushtruz dhe tyre të jetë në basë ligjit, sepse duhet me qenë dikush që është pjesë e ansamblit ose Ministrisë Kulturët, për një arsye se duhet me qenë personi cili merë pag nga bugjeti, dhe më thonë, i Ministrisë Kulturës, dhe na kemi vendosë njërën prej zojave që në fakt ka një bagaj shumë të madhë të saj për këtë teatrët, Kumrie Hoxhën, njëri të le në fakt i ka thonë shumë këti teatrët dhe ka punu shumë dërshën vazhdimisht dhe besoj që shumë mirë ka me kry këtë punë, këtë dëtyrë që ju ka thonë si ushtruse dëtyrës. Aktoria Hoxha pritet të drejtoj institucionin më të lartë kulturor në vend për 2 muaj, pasi që dhe afati ligjore parashikon këtë. Konkursi do të hapet shumë shpejt, të më thunë sepse du të mu respektu disa procedura ligjore. Momentin që janë të kushtet, na du të hapen konkursin, aja do tjetë nështa mrenan 2 muajve, 1 muaj e gjysë 2 mas lartë. Ndryshe, ish drejtori të TKK-s, javën e kaluar ka dorëzuar në Ministrinë e Kulturës ankesën e tij lidhur me këtë padrejtësi, që siç thot ai është bërë. Regjizori Sopi pret për 2 javë të marrë një përgjigje lidhur me ankesën e tij. Ndryshe, zyrtarët e Ministrisë së Kulturës nuk ishin të gatshëm të prononcohen lidhur me ankesën e ish drejtorit të TKK-s Agim Sopi. Teatri Kombëtar i Kosovës që nga fundi muajit mars është padrejtues, pasi që ish drejtori Agim Sopi ishte shkarkuar nga Këshilli Drejtues i Teatrit Kombëtar të Kosovës si shkak i mosmarrveshjeve mes Këshillit Drejtues dhe drejtorit Agim Sopi. Mosmarrveshje këto të cilat thuhen se filluan në janar të këtij viti, kur edhe u miratua repertuari i shfaqjeve për vitin 2018.